Teatri Anton Zagoqajupi dhe një shfaqje teatrale vetëm për të burgosurit e Drenovës, gra nga burgu i Tiranës dhe familjarët e tyre. Komedia Kopraci e dramaturgut francez Molière, ku në rolin kryesor luan të 93-vjeçari Koqo Qendro, ka shkaktuar emocione jo vetëm tek publiku i veçantë, por dhe për vetë aktorët. Drejtoresha e teatrit Zamira Kita pohon se aktorët do të jenë gjithmonë të gatshëm për të dhënë shfaqje të tilla. Ne jemi të detyruar që vazhdimisht i bëjmë shfaqjet tona për ta, pse jo dhe numri i tyre të rritet që të vinë në teatr, sepse siç e thash, është një kënaqësi shumë e madhe e dyfisht. Artistët kanë falur shpresë, kushtuar shprehur me faret e laze, e cila tregoi se të dënuarit e zgjedhur për të parë këtë shfaqje kanë qenë persona që nuk kanë parë asnjëherë shfaqje teatrale në jetën e tyre. Këto artista sot kanë falë shpresë, kanë falë vëmendje, ata persona aty dy javë kanë ndajt me gëzimin, po dalim, po shkojmë Korç, po shohim edhe përmit gjithë teatrin. Nga ana tjetër, drejtori i burgut të Drenovës, një nga nismëtarët e këtij organizimi, është shfaqur i emocionuar duke thënë se të dënuarit kanë nevojë për veprimtari të tilla. Do doja të thoja që ishte një dëshirë, siç e thave, me Fareti, e aktorëve, e stafit ton, e të dënuarve, të cilët kanë shumë nevojë për aktivitete, për shfaqje dhe për veprimtari të tjera brenda në institucion. Të dënuarit që përjetuan emocione të veçanta, kështu ju gëzuan dhe lirisë përkohshme teksa ishin në teatr, duke konsideruar këtë si një organizim të veçantë.